Mi shëmin fillimisht do të flasim për filmin që për herë të parë po e dërgon Kosovën në garën zyrtare të Festivalit Ndërkombëtar të Filmit në Berlin. Është fjala për filmin me regjitë në mes, me regjitë Samir Karahodës, i cili është në mesin e filmave të shkurt që garën për një çmim në këtë festival kaq të rëndësishëm. Abazi ka realizuar një intervistë në cilin regjisori Karahoda na sjell detaje rreth prezantimit që do të ketë Kosova në Berlinale, por pse jo edhe pritjeve që ai ka në këtë festival që është vërtet nderi dhe kënaqësi që Kosova po merr pjesë zyrtarisht në një garë kaq të madhe në cilin prezentohen filma jo vetëm nga Evropa, por nga e gjithë bota. Filmi Në Mes shqyrton vlerat dhe idet tradicionale e patriarkale. Shkruan mes të tjera shfaqja zyrtare e Festivalit Ndërkombëtar të Filmit në Berlin për filmin kosovar i cili për herë të parë e dërgon Kosovën në këtë festival prestigjios. Për shkrimin për filmin e parë të Samir Karahodës, juria e Berlinales e vazhdon. Në Kosovën rurale, baballarët krijojnë shtëpit identike për djemtë të tyre. Këta djemtë jetojnë në të gjithë botën, kudo përveç Kosovës. Shtëpit mishërojnë dashurin, dëshirën dhe shpresën e atyre që qëndruan në shtëpi për ata që shkuan për të punuar jashtë vendit që një dit të kthehen dhe të vendosen sërish këtu. Në praktik, megjithatë, ata kthehen përsëri, por vetëm për festimet familjare dhe funeralet. Edhe pse ata ndjehen të lidhur me atdheun dhe kulturën e fëmirisë së tyre, ata gjithashtu ndihen të tjetërsuar. A dëshirojnë madje të kthehen. Kështu, ndërsa shtëpit janë simbole të barazisë dhe unitetit të familjes, ato janë gjithashtu kështjella në ajër. Kjo temë e cila mund të jetë unike në botë, sipas Samir Karahodës, ka qenë ajo që ju ka lënë përshtypje juris seleksionuese të festivalit. Po ajo që i ka lënë më shumë të përshtypje, sa i kam lexuar edhe disa komente prej shkrimeve që kanë dalë, është që filmi është pak preks, po mendoj, sidomos për kohën kur jemi të jetu, kur e dimi gjithë Ballkanit që po zbrazët, sidomos fshatrat, për shkak të jetës, kushteve jo të mira, për shkak të korrupsionit, për shkak të, si që dim, politika ditore që po i shojmë. Pra, kjo është një porosi që vendet e Ballkanit vetëm dita ditës po zbrazën, dhe gjithë ata, këta qytetarë janë të mundu, mas që shtetin nuk mendon për ata, apo duhet me gjithë zgjidhje për vetë vetën, pra me gjithë një jetë më të mirë për me shku në shtetet tjera. Po, ashtu edhe kjo tradit, si që tashtë edhe në fillim, është një tradit e veçant që nuk mund është me gjithë në asë një shoqni, besoj që sa e rëndësishme është harmonia në familje, sa e rëndësishme është mardhonja mes antarëve të familjes. Karahoda tha se këtë film e bën të veçantë edhe mënyra se si janë trajtuar temat, për të cilën ka punuar më shumë se 2 vjet. Ajo që është e veçantë, filmi ka një formë poetike, pra është më shumë, disa njerëz që kanë pa, kanë vlerësuar atë si të jetë një poezi, por ne pas që filmi është i përqendruar në fotografi statike, në kompozicion të punuar me mjaft kujdes, pra dominon një atmosferë e zymt, pastaj në fund filmit vetëm fillon të ndroj kohja dhe del një vepër. A i tha se përmes këti filmi, 14 minutësh, është munduar të paraqes vlerat e veçanta të familjeve shqiptare dhe migrimin si temë mjaft shqetësuese në shoqërinë tonë. Por, dhe filmi jonë ka të bëj me një tradit unike, po më nëjë që për mu ka vlerat veçanta, sidomos për familjet. Pra, filmi ka të bëj për traditën e ndërtimit shpive të njëjta në Kosovë, pra që një farë forme tregon vlerat veçanta të disa familjeve, se si ata solidarizohen me zveti, se si ata e bëjnë qmas që të jenë të barabartë dhe që të mos kenë probleme në të ardhmen, pas që e dim në Kosovë shumica e familjeve, sidomos qytetin prej ku vijon, prej Prizrenit, po thuj çdo e dyta apo e treta familje ka probleme me pronën apo me trashëgimin. Pra, këto e kom pasi një zgjidhje unike,
si një marrëdhënie e jashtëzakonshme ndërmjet familjarëve që gjithçka bojnë që ta marrin familjen të lumtën me harmoni. Po në njëjtën kohë gjatë rëfimit vetëm filmi fillon del në temën tjetër, pra ku paraqitet migrimi, sidomos nëpër zonat rurale të Kosovës. Pra filmi paraqet solidaritetin, dashurinë në mes antarëve të familjes, po në njëjtën kohë edhe migrimin. Çdo kompeticion garues pa dyshim se ka edhe çmimet për më të mirët. Me gjithat për Karahodën, pavarësisht se triumfimi do të ishte një plus i rëndësishëm në karjerën e ti, e rëndësishme është që ka arritur të hyjë në konkurencë zyrtare të këti festivali. Vetë prezenca jonë aty për në cilja është një konkurencë, jashtëzakonisht e fort, ku 24 filma prej 17 shteteve marrin pjesë, gjithë autorët janë emra eminent industrisë filmit, për në pse jo të mos këthejemi, nëse e meritojmë për më nëj me knarësi, do të asilë janë Kosovë. Ekipi i filmit në mes udhton të djelen për në Berlin, e Karahoda të regon se emocionet parashkuarjes janë të mëdha, e ato janë rritur edhe më shumë kur kanë kuptuar që tashmë të gjitha biletat janë shitur. Në djenjë veçantë për më nëj është një knarësi një të në kohë, me emocionet jashtëzakonshme pas që e dim është hera e parë që përfaqësohet Kosova atje me një film, po ashtu është filmi im i parë. Presim që filmi do të pritet mirë, pra sa e dim, sa kemi informata që deri më tash vetëm gjitha biletat janë shitur për premierën e filmit që do të ndodhë me 12 shkurt në orën 21:30, pra është edhe një render kinemat më të mëdha që ka festivali Berlinit, pra është sala Cinemax 3, pra është shumë afër edhe Potsdam Mer Palace, pra aty ku është edhe qendra e festivalit. Ende nuk dihet kur filmi në mes nga Samir Karahoda do të shfaqet në Prishtinë. Mirë po, ekipi i filmit është duke shikuar mundësit që pas kthimit nga Berlinale të kenë edhe një premier për publikun kosovarë.